Bini, si të duk kënga? Besoj e ke dëgjuar. Ka 10 ditë që e dëgjojmë, kështu që normal. Po fillojmë të mësohemi. Tani do të mundojmë të ndjesim. Do të preferoja Shqipëri jo Albani, dhe do të preferoja edhe përfshirjen e Çamërisë, po. Okej. Patjetër, kjo vjen duke u patjetër që do të jetë një këngë që do të shoqërojë të gjithë shqiptarët që do të mbushin gjithë sheshet e gjithë qyteteve kryesore të Gjermanisë, sepse nuk ka mundësi që të shkojnë gjithë, ka rreth 600-700 mijë shqiptarë në Gjermani, plus të tjerë që do të vinë, kështu që edhe ato që nuk do të vinë do të në Dortmund, në Hamburg, në Düsseldorf, do të ketë patjetër organizime në gjithë qytetet qendrore të Gjermanisë, duke filluar që nga Myniu, Ulmi, Stuttgarti, Berlini, Leipzigu, gjitha do të vinë për ta parë në kohë reale, dhe patjetër që Kapital T do t'i shoqëroj kënga zyrtare. Patjetër. Kënga zyrtare mësohet, e kupton? Dhe do t'i paraprish. Unë gjatë gjithë tyre ditëve kam dëgjuar dhe kritika, po çado që të bësh në këtë vend gjithmonë do kritikohesh, kështu që.